Në Shqipëri, takwendo është një sport që ndiqet shumë, sidomos edhe nga fëmijët. Së fundmi, në vend është mbajtur një nga kampionatet i quajtur Open. Aren Rushiti është një nga fëmijët pjesëmarrës dhe ka arritur të ketë sukses duke fituar medaljen e artë. Bashkë me mësuesen e tij, Ina Kërçiku, ata sot na tregojnë për këtë kampionat dhe pjesëmarrjet e tyre në vazhdim. Si erdhi ky aktivitet dhe mbi gjitha ishte hera parë që organizohej në vendin tonë? Ky aktivitet është hera e 10 që zhvillohet, vjen nga emri Top Tirana Open edicioni 10. Personi që i organizon quhet Leonida Kapri, është një nga trajnerët me eksperiencë më të gjatë dhe në për takwendo në Shqipëri. Si çdo aktivitet, në momentin që zhvillohet vit e resh fillon dhe rritet dhe cilësia e aktivitetit. Këtë vit ishte përveç se një aktivitet i hapur që quhet Open, kishim dhe një aktivitet me pik për sportistët profesionistë, që në gjuhën e takwendos themi aktivitet E1, ku ata që ishin e moshës para të rinj dhe para të rinj merrnin dhe pik sportive për të rankuar më pas në nivelin ndërkombëtar me arritjet e tyre. Çfarë erdhi si risi në këtë edicion të 10? Kryesoria ishte pjesa e pikëve që folëm dhe pak më përpara. Ishte një organizim i cili bëi për herë të parë në Shqipëri dhe kjo sillte shumë sportistë cilësor në vendin tonë dhe përveç se bëhet kampionate, ato njohin gjithashtu dhe qytetin tonë, i cili është duke më pritur sa më shumë sport në kohët e fundit. Ndërkohë ju keni pasur shumë nxënës fitues, por një ndër ta është edhe Areni. Areni na trego pak për medaljen e artë që ti ke fituar dhe se si u ndjeve. Unë u ndjeva shumë mirë. Është hera dytë që fitoj një medalje të arit. Madje një moment se është fusha e ku ndodhi ndeshja dhe është pjesa jashtë. Unë futem tek pjesa e sportit dhe delari në zysh fitova. Kështu që e përjetoj goxha mirë edhe medaljen. E prisja Aren që do të fitoje? Po, unë e prisja pak sepse isha stërvitur edhe shumë fort. Dhe ja dole. Po. Ndërkohë kemi pasur kështu edhe nxënës të tjerë që sigurisht edhe për ju është një arritje apo jo? Ne përgjithsisht në këtë aktivitet kishim fëmijë të moshave të vogla, duke filluar nga 6 vjeç deri në le të themi 10, që ishte ajo masiviteti ku ne kishim sportistët. Për një pjesë ishte hera parë që garonin dhe janë gjithmonë ato emocionet e para. Më shumë është përballja me një sfidë sesa fitoria një medalje. Për Arenin pastaj, ky është kampionati i disa që ai ka marr pjesë, këtu fillojmë pretendojmë për medalje më vonë. Ndërkohë Aren ti je mësuar të fitosh vetëm medalje të arta. Aren, të urojmë shumë suksese. Shumë faleminderit. Ndërkohë që do të flasim pak më gjatë edhe me zyshën për të gjithë edhe nxënësit e tjerë, a arritët ju çdo pritshmëri tuaj në këtë aktivitet pranë atë që ishit përgatitur për të marrë dhe për të fituar? Përgjithsisht u plotësuan pritshmëritë, siç thash, kishim më shumë moshat e vogla dhe ajo çfarë prisnim ne dhe prindërit dhe çfarë dëshironim, ishin që ata të shkonin deri në fund ndeshjes, sepse ndeshjet sportive kanë një lloj sfide brenda, jo vetëm fizike, por edhe psikologjike. Ndonjëherë mërzitemi ose mund të vritemi pak në ndonjë moment, të ndjejmë vështirësi dhe ka fëmijë që ndoshta edhe braktisin atë ndeshjen e tyre. Dhe të shkuar deri në fund është një karakteristikë që edhe prindërit e kërkojnë të fëmijët e tyre, të jem këmbgulës, por edhe ne si trajner i mëshojmë shumë pjesës së këmbgulljes. Duke pasur parasysh që kishte një pjesëmarrje të gjerë edhe nga sportistë ndërkombëtar, çfarë marrin të rinjt shqiptar nga kjo pjesëmarrje dhe pikërisht nga këta sportistë kaq të zot? Nga ndërkombëtar ose nga aktivitetet ndërkombëtare, ajo çfarë është me vlerë nuk është vetëm shkëmbimi i eksperiencave sportive, ku ne nuk garojmë ose nuk takohemi më me sportistë të njëjtë ose me shokët që për shembull Areni ka në palestër, por që janë gjithmonë të njëjtët persona, kemi mundësi për të pasur kundërshtar të ri dhe mësojmë nga ata teknika të reja ose për mënyra të reja për të përballuar një ndeshje. Për tek saj, pastaj kemi edhe anën e socializimit, ku ne mund të bëjmë miqësi me shokë nga Italia, nga Greqia ose edhe nga vende më të largta akoma dhe fillon zgjohet ai zinxhiri i komunitetit sportiv. Do të keni patjetër dhe shumë aktivitete të tjera, duke qenë se jemi edhe në kulmin e sezonit, çfarë do të kemi në vazhdim? Ne kemi fundjavën që vjen një aktivitet tjetër në Ulqin, ku gjithashtu shpresojmë që do kemi medalje goxha të mira. Më pas kemi kampe taekwondoje që janë aktivitete ku grumbullojnë ekipe të ndryshme dhe stërviten bashkë. Janë pa medalje, por që ato rrisin shumë cilësinë sportive. Dhe më vonë sipas kalendarit do kemi dhe kampionate dhe aktivitete të tjera. Aren, cilat janë pritshmëritë e tua për pjesëmarrjen tënde të radhës në Ulqin? Unë pres të dal shumë mirë. Po unë mund të dal mirë vetëm po u stërvita shumë fort në stërvitje dhe po u përkushtova shumë në stërvitje. Mirë, na trego pak rreth stërvitjes tënde. Si është një ditë e jotja në stërvitje?
Ne zakonisht fillojmë me vrapin. Kur mbarojmë vrapin, pastaj bëjmë stretchingun. Sipas ditëve, të hënën kemi me lapeta, të mërkurën kemi pumse, që jam në dy luftim me një kundërshtar imagjinar, edhe të premteve bëjmë deshje. Ne ju falenderojmë shumë që ishit me ne sot dhe ju urojmë shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit.